kjo rikthimi i vlerave dhe patjetër shpërfaqja në botë e një pamje tjetër të asaj çka ne jemi, por që nuk duket shumë. Shiko. Kam parasysh termin që bota shpesh nuk ka heronj dhe sajon heronj. Ka shtete ndoshta edhe fqinjit tan që nuk kanë heronj dhe mundohen të sajojnë heronj. Ne realisht kemi heronj. Dhe nuk po i tregojmë vlerat e tyre. Ne me figura si Pjetra Nori nuk turprojmë asnjë në botë. Përkundrazi, sot në arkivat e Komitetit Evropian ekziston emri i tij dhe ndrin emri i tij lart vepra e tij. Në Shqipëri është e harruar. Atëherë, pse ne të mos e risjellim në qendër të vëmendjes opinionin shqiptar dhe të opinionin ballkanik? Pra, kështu nderojmë veten, nderojmë kombin, nuk merremi me frymën për çështjet politikave. Ne thjesht merremi me vlerat e kombit, ai ishin vlerë kombëtare. Dhe figura të kësaj natyre që ne përmendëm janë vërtet vlera kombëtare, pavarësisht se për momentin politika i ka harruar. Do vinë periudhat më vonshme pas 15, 20 edhe 50 vjetësh që këto figura do të rivlerësohen edhe vetë nga kombi të cilit i përkasin. Por ne për momentin bëjmë tonën, domethënë kemi një lloj detyrim moral në frymën e Gandhit të madh që të punojmë për vendet në zhvillim, për të përmirësuar imazhin e tyre në raport me diplomacinë amerikane, me politikat dhe me demokracinë amerikane që mendohet si diplomacia dhe politika model në botë. Mirë, ne kemi parë dhe foton e Ban Ki-moonit apo jo, sekretarit përgjithshëm të OKB, të po, patjetër. Çka do thotë që merr një karakter kaq zyrtar dhe ne duhet jemi kaq të kujdesshëm, mendoj, në dhënien e vlerave personaliteteve të caktuara, jo se janë pak, për të mos thënë që janë shumë. Megjithatë, cili është reagimi i misionit diplomatik MEM, le të themi, në momentin ku prezantohen këto figura? Ka një lloj akreditimi apo merren të mirë qenë nga ju? Misioni është i akredituar në radhë parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku është misioni MEM. Është misioni i akredituar në Kombet e Bashkuara, është misioni i akredituar edhe në Komunitetin Evropian. Ka marrëdhënie zyrtare me shumë organizma paqëruajtës, duke filluar me organizma të tilla si Human Rights, me organizma të tjera që punojnë për paqen në botë, si dhe me organizma që ndihmojnë ekonomikisht vendet në zhvillim. Pra është një mision i konsoliduar që ka vlera, ju përmenda, si figura e Gandit, figura e Nën Terezës, figura e Mandeles, e Martin Luther Kingut, pra që kanë bërë epokë për paqen dhe zhvillimin në botë. Atëherë kanë ndryshuar sistemet, ka përmbysur në periudha të caktuara edhe liderët e botës, duke punuar nën frymën e këtyre, sjellin vlera të reja. Dhe ne me këtë frymë, domethënë, punojmë duke zgjedhur dhe përzgjedhur vlerat e kombeve që janë pak a shumë në këtë frymë, në frymën e paqes. Dhe gjithë tash, me thënë drejtën, janë vlerësuar lart figurat që ne kemi sjell. Libri fjalavin që ne kemi botuar, misionar të paqes, janë misionarët e parë të paqes Ballkanit, është vlerësuar lart nga organizmat e atona analoge, si në OKB, si në Shtetet Bashkuara dhe në Komunitetin Evropian. Pra, ne jemi munduar të përzgjedhim ato vlera jashtë kritereve politike, vlera që sjellin vetëm ura lindëse për paqen dhe zhvillimin në botë. Sa ndihmon kjo në integrimin ton evropian dhe më tej? Shiko, në momentin që bota njihet me të tilla vlera, i kthen syt nga ai vend. Mund t'ju them vetëm një rast. Pas janarit të 2011-s, ku ndodhën transirat në Shqipëri, vëmendja e botës sikur largua nga Shqipëria. Atë periudhë ne punuam shumë dhe vetëm në fund të vitit mundëm të sillim një nga figurat më të shquara që punoi për paqe, doktor Madhu Krishanin. Dhe kur e pa realitetin shqiptar me sytë vet, kur u takua me njerëzit shqiptar në vatrat e tyre, atëherë kryuan krejt mendim tjetër që Shqipëria nuk është ajo që paraqitet në televizionet botërore ku luftohet në mes të kryeqytetit, por është i vend që nuk prodhon dhunë, është i vend që prodhon paqe dhe duke takuar. Është ndoshta viktimë rrethanave politike. Pikërisht. Vende të tilla, vende të zhvillim përgjithsisht janë viktima të rrethanave politike. Kështu ndodhi edhe me Shqipërinë. Dhe ne e rikthyem vëmendjen nga Shqipëria nëpërmjet figurave tona. Pra, i servirën botës figura që punojnë për paqe, figura të barazvleshme me figurat që ka bota si model. Dhe
Ne sollëm edhe figurat të tjera, fjala vjen, kemi sjellë një nga figurat e katolicizmit, është, ka qenë ambasador i Maltës në Shtetet e Bashkuara dhe në disa vende tjera, është dhe kryetaria grupimit të ambasadorëve katolik me një organizëm tejet prestigjioz në Shtetet e Bashkuara, ambasadori William Wies. Edhe ky plus me një grup nga Departamenti i Shtetit, i ftuar nga ne, ka bërë një vlerësim të punës son dhe të punës Shqipërisë dhe të vendeve të Ballkanit dhe në raportet e tyre kanë deklaruar se nuk janë vende që prodhojnë vetëm probleme, nuk janë vende që prodhojnë dhunë, por janë vende që sjellin paqe. Pra, si të thuash, në këto vite ne kemi evidentuar figura vërtet brillante, figura vërtet që punojnë për paqe, jo vetëm Ballkan, por që sillin vlera edhe për botën. Disa nga aktivitetet janë 5 ditë punë e palodhshme, kanë përshtypjen dhe shumë fisnike, kështu që do jetë kurorëzuar dhe me aktivitete janë të interesante. Ne jemi munduar që të mos ngjelemi vetëm në kuadrin e Ballkanit. Kemi punuar shumë me Italinë, kemi punuar me Gjermaninë dhe veçanërisht me Hungarinë. Kemi zgjedhur Hungarinë si model të marrëdhënieve të dikushme shqiptaro-hungareze. Përmenda Hungarinë, jo pa qëllim, është një nga vendet më të zhvilluara në Europë. Dhe ne mund të themi e pushtuam me paqe Hungarinë. Të pushtoj një mision nga Ballkani, nga Shqipëria, një vend kaq të madh me dashamirësi dhe me veprimtari për paqen dhe kulturën, do të thotë shumë. Hungarezët duar trokitën për këtë mision. Hungarezët na ofruan figura të shquara të vetat si bashkëpunëtorë të këtij misioni. Kemi parasysh Hungaria është i vetmi vend që kundërshtoi Bashkimin Sovjetik dhe nxorri një figurë të madhe si ish presidenti asaj kohe Imre Nagy. Pra është një vend që ka sjell vlera demokratike për paqen. Pra atëherë do të thotë që ne jemi si komb, jemi të barazhësh me kombin hungarez. Me perandorinë e madhe, me rrinjtë e thella Austro-Hungaria. Pra, vlerat të botës parafrohen, përqasen dhe dalin të barableshme ose bëhen një me të tilla me vlerat e paqes në botë. Vlerat e paqes në botë. Më pëlqen dhe si term zhvillim dhe prosperitet apo jo? Paqe, kulturë, të gjitha bashk për të shkuar tek njerëzori, tek ajo çka të gjithë ne mundohemi dita ditës të përngjajmë të mirës apo jo. Kështu që sa e vështirë është ky rrugtim për të arritur tek kjo figurë dhe për ta bërë të dukshme dhe për ta njohur kështu nga Shqipëria në Ballkan, nga Ballkani më tej në botë etj etj dhe për të marrë pse jo dhe të tjerat eksperiencë nga ne. Mund të është shumë rrugë e vështirë. Megjithatë ne kemi vërtet risi, ne kemi vërtet vlera të rralla që e bëjmë botën të kthejë syt nga ne. Konkretisht mund ta lidhim edhe me ardhjën e papës para pak ditësh në Shqipëri, bota i riktheu syt nga Shqipëria. Do të thotë që ne ofrojmë vlera, jemi vetëm i vend në Ballkan ose në Europë që nuk kemi pushtuar asnjëherë, nuk kemi sjell asnjëherë si pushtues, por kemi dhënë paqe, edhe pushtuesve u kemi ofruar paqe. Jemi vetëm i vend që duhet të shifemi me syt nga bota si që është parë figura e Gandhit. Juve e dini vetë, në kohën e luftës dytë botërore, fjala vjen pushtuesit italian, që u shndrua në një moment të mundur, hynë dhe u mbrojtën nga shqiptarët, familjet shqiptare. E ne jemi vendi që mbrojtëm hebrejt, kur Gjermania i godiste. Jemi vend që me gjithse nga kanë rrudhur, duke nga glabruar, shpesher fqinjit, ne përsëri u kemi ofruar atyre dorën e paqes. Pra kjo është vlerë. Bota e shikon që këtu në këtë vend ka vlerat më dha dhe ne u ofrojmë këto vlera, u japim konkretisht në përmjet modeleve të misionarve për paqen që nderojnë kombin e tyre, po nderojnë edhe vlerat e paqes në botë. Një pyetje drejt për drejt, gjithë kjo mision, në gjithë këtë rrugtim, jeni vetëm apo keni edhe mbështetjen e instancave shtetërore? Ne përgjithsisht kemi punuar jashtëzakonisht mirë me instancat shtetërore shqiptare. Kemi pasur bashkëpunim me disa nga ministrit, por bashkëpunimi më të shkëlqyer kemi pasur me struktura policore. Bashkëpunim të shkëlqyer edhe me
drejtuesit e rinj të policisë, duke filluar me Artan Didin dhe me figura të tjera të policisë. Pse? Sepse duke ardhur shpesh figura të rangut të lartë në Shqipëri, policia shqiptare ka detyrën të shoqërojë bashkë me ne. Dhe ata kanë kryer në mënyrë perfekte këtë detyrë që kanë marrë vlerësime bile shpesh herë këto personalitetet janë ndaluar në rrugë dhe kanë bërë edhe foto me patrullat policore tonat për respektin e kësaj mikpritje të strukturave tona policore. Mirë. Po prodhon realiteti shqiptar sot e kësaj dite figura kaq të lakmueshme dhe kaq përfaqësuese? Po. Mund t'ju them një nga të laururit tanë të fundit, është një biznesmen nga Durrësi, Selimi Strefi. Është biznesmen në fushën e bujqësisë. Biznesmenët në fushën e bujqësisë janë njerëzit më të respektuar, sepse nuk kanë marrë kurrë pjesë në tenderat shtetërore. Çdo gjë e kanë krijuar me djeshën e tyre. Pra, të punosh sot dhe në këtë vend kaq të trazuar dhe kaq me probleme dhe të sigurosh fitime në fushën e bujqësisë është diçka e madhe. Ai jo vetëm siguron fitime për veten, por ka ndihmuar jashtëzakonisht edhe shtresat nevojë. Ka botuar me sponsorizimet e veta disa libra të autorëve të ndryshëm. Ka sponsorizuar disa nga këto institucionet e jetimve e të tjera në Durrës. Dhe nuk është vetëm një biznesmen tashmë i Durrësit, por është një biznesmen me vlera që është i lidhur me disa organizma ndërkombëtare, qoftë të fushën e biznesit, qoftë edhe të strukturave të tjera të paqes. Pra është një figurat më të vlerësuara, gati i panjohur, një kuksian i ardhur nga Kuksi në Durrës, por që ka zënë një vend të madh në biznesin shqiptar. Është një nga biznesmenët më të respektuar për mua dhe meriton që të jetë misionar paqe. Mendoj që edhe ju mund të shkoni të bëni një emision, është njëri vërtet i respektuar. Më vjen kaq mirë dhe të falenderoj pa mas për këtë intervistë, duke të uruar shumë punë të mbarë dhe suksese në vazhdimsi. Faleminderit. Dhe ju jeni gjithmonë të mirëpritur në veprimtarit tona që në të ardhmen do të jenë shumëta. Konkretisht ne jemi duke punuar për të vendosur bustin e ambasadorit Holbrook në Kosovë, do të inaugurohet këto ditë se është gati. Kemi idenë për ta vendosur edhe në Shqipëri, po punohet për ta vendosur në Fier sepse është kërkesë e komunitetit të Kosovës dhe ajo që po bëjmë diçka e re është botimi që po përgatisim për brezin e misionarëve të paqes në Ballkan. Pra librin e artë, librin e artë misionarëve të paqes të Ballkanit. Urim edhe një herë suksese. Faleminderit. Miqtë mi, ne ju përshëndesim, duke shpresuar shumë që secili prej nesh shqiptarëve të ndihet krenar për çka është dhe për çka na përfaqëson dhe pse jo, të kemi sa më shumë figura të reja të cilat meritojnë të përfaqësohen në këtë mision diplomatik të paqes, prosperitetit dhe vlerave kulturore dhe shpirtërore.